Po. Është një dëgjues, thot, Rob Lezoma anonim të lutem, thot, për, jo për publikun. Mirë mëngjesi, o baci qënë, thot, kismet, prej Zotit, ka fundi javës së ardhshme, jam në Kosovë dhe kam me ta prunë një telefon iPhone 12 Pro. O po, thot, pasha Zotit, që jemi gjallësh në shkismet prej Zotit, edhe i thomune, a po më premtojnë mu, mos më shtin me rajt publikisht, o pasha Zotin, po thot, që jemi gjallë, është dikush që e një për mes rjetëve sociale, kështë që po shpresoj mas pari të vishë ndoshë mirë, edhe ty po shpresoj që dalësh negativ, edhe këto tjera të s'ka sen që zbohat. Kështë që për 5 minuta e sigurum një iPhone, e ke përmend para disa ditësh, nëse vdes pe Covidit mos më qani, e ke thona, po me një postim.